Ministria e Mirëqenies Sociale ka startuar nga Vlora projektin më të ri të punësimit aftësi për punë, në moto në rrugë të reja për ty, fal investimit të Agjencisë Zviceriane për Zhvillim. Të rinjt nga shkollat profesionale të Vlorës, Lezhës dhe Beratit do përfitojnë nga metoda dhe mjete inovative për të trajnuar sipas tregut të punës. Të bëjnë realisht qendra ku të rinjt shqiptar të marrin edukim profesional, marrin mbështetje profesionale dhe të jenë të aftë dhe të zotë për tregun e punës në gjithë rajonin. Rreth 4.000 nxënës të arsimit profesional, 4.500 kursant, 100 mësues dhe mjaft kompani do përfitojnë nga projekti përbashkët e Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë me qeverinë zviceriane.